Dashi, një person që ju pëlqeni prej kohësh mund të bëjë hapin e parë. Për çiftet, dita favorizon bisedat për të ardhmen dhe planet serioze. Demi, romanca është në kulm. Një surprizë e bukur nga partneri ose një deklaratë e papritur mund t'ju emocionojë. Beqarët kanë fat të madh në dashuri. Binjakët, një flirt i pafajshëm mund të marrë një drejtim më serioz. Mos u habitni nëse dikush ju rrëfen ndjenjat e tij. Gaforja, yjet favorizojnë lidhjet afatgjata. Disa prej jush mund të marrin një premtim të rëndësishëm ose një propozim që nuk mund të harrojë. Luani, një nga ditët më romantike të muajit. Karizma juaj është e parezistueshme dhe zemrat rreth jush rrahin më fort. Pyqëresha, një person i afër mund të zbulojë ndjenja që i ka mbajtur të fshehta. Dëgjoni zemrën para logjikës. Peshorja, dashuria ju vendos në qendër të vëmendjes. Një darkë romantike, një udhëtim i shkurtër ose një dhuratë e veçantë mund të bëjë diferencën. Akrepi, pasioni ndisjet, marrëdhëniet bëhet më intensive dhe emocionet më të forta. Disa akrep mund të marrin një propozim serioz. Shigjetari, një takim i papritur mund të ndryshojë rrjedhën e fundjavës. Mos i mbyllni dyert e njohjeve të reja. Briciapi, dashuria vjen në mënyrë të qetë por të sinqertë. Një bisedë e thellë mund të afrojë dy zemra më shumë se kur. Ujori, një person që nuk e kishit vënë re më parë, bëhet protagonisti i ditës tuaj. Prisni surpriza romantike. Peshit, yjet ju dhurojnë magji. Është dita ideale për propozime, fejesa, deklarata dashurie dhe momente që mbeten në kujtesë.